Kur prishem, kot pa pa sen. E të zirrin më të fortin, më të ligun, edhe më të pafajshmin se ashtu intereson, e bojnë çka të dojnë, o bandit. Pse nuk dalin në Itali bisedat në Angli? A ti qet kush bisedat ty publike? A bish, e, okej, të kuptojmë ty ça thua, ama... Po kanë plas, a di sa hasmëri janë plas Shqipëri mas atyre bisedave? 30.000. Tën hasmëri ke plas njerëzit. Po sa do kanë desh, më vëlla, sa do kanë desh edhe ata. Po pa te pra pse po ju beson, o mos thuj pa besë, nuk ka djali pa besë të duket ty. Duket i pa besë një bisedë Aroni sepse një ashtu kanë desh me sit. Bet maj. E kanë sit Aronin pa besë tek ajo biseda po, po, e po, shkajt. Po ku kjo 40 vjet ça ça bese ka ka qenë në Shqipëri çfarë po mendon më vëlla. Një sekond. Unë e eci edhe i rrini menimit. Edhe sa 44 vjet jeni kon po si duket ti nuk më ndjek. Vetë spihuna jeni kon. Një sekond. Unë sikur duket Ju sa keni dalë nga spiunllëku vëlla, ju. S'ka 20 vjet ku ka ikën Enveri? A je kam me ngjën me vëmendje. Tash sikur nuk më kupton ti mu. Kur flas ose s'do, ose s'do. A flet për audiencë apo flet me fol tamam? Me rob shpijet flas tamam për ty. Një sekond do djalë, djalë një sekond para se çka ke smur. Rob të motra këtë spihuna. Okej, a mundesh më gjuj sekond? Spihuna të Enverit janë. Kë? Ore ti do të më gjosh pak me 2 minuta se kanë dek. O kanë dek. Bastard, spihuna. Kanë 30 vjet me Enverin apo se na fiksove. Po pra 30 vjet pra jeni hala hala kanë vjeton çfarë Ja, bandit, po lene tani muhabete fëmish. O vlla, ma thuj diçka se keni fillu të fol për pabesin si me kanë diçka si hahet e pijet. A mundesh më gjuj sekond? Djalë, unë kam punu me ty jena shok. Më gjo mu, se ti ndikosh që ku i ke sytë te komentet, ti s'ban muhabet, o vlla. Mu se më intereson çfarë thonë komentet, asnjë fjalë. Jo më jo se po këta jam këtu në punu unë ti o vlla. A kena punu unë ti? Edhe unë. Do të më pa më edhe këtyne, se kush jena unë ti? Më gjoj se s'më intereson fare se unë të poj me zemër, jo me komente. Po me zemër edhe këta nga që komentojnë me zemër. Po ti si të gju? A kam punu me ty më vlla? Punu, bashkë unë ti. A ma fute ti mu në punë? Çfarë besë don ti prej meje tani? Çe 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 Po vlla, a, a e ke ndam, a e ke po bravo të koftë ty. A e ke ndam mendjen me m'vra? Po. Hajde vrajmë si burrë vlla, jo. Ja, se çe burri je ti si po ma futen mall mu. Normal si je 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 komunist, je si Ja, ja, shefe çe je ti. Shefe, burrni i shok, unë a, a shiko sa a shiko si je ti? E shikon, do një besë jo, me ardhë me të vrau me më fut edhe në burg ti. Ti si ma futën mall, ma fut edhe në burg mu më. Po edhe në pa besë, në burg kemi shku si kemi shku. Po jo më shoku jam, të vras po, natën për hone çaj ditën pa sharë. Ti vrave nga mbrapa si nga para kemi ikë në burg. Se jo, jo, ngjo, ngjo shok, ngjo. Unë pa be, bes, bes kam as ko sa jam dashamirë vlla me ty. Në momentin që të ma futish ti mu, jo bes, po me mujt pa sharë, edhe nesër vita bi lulën të vorë, e kjo e për ty. Pse? Se s'du me ja bo burgut. Ja, e nuk jam gabim hiç. Po çka ka kam gabim? Do një besë, jo. Besë, ki në punë, besë. ta thëmë zë, ma e, ma e ta kesh për me. Ja, ja, të lutem. Besë, a do një besë? Besë, kur t'jena tu punu, ki besë. Më respekto te puna, shok. Ta jap lekun, më jep punën. Punën, punën, lekun, punën, punën, lekun, tak, tak, tak. Kur nuk kena mosmarrëveshje, është çdo gjë okej. Në qoftë se ti luë fijen, shok, unë nuk të vi ty si Lek Dukagjini. Se te Lek Dukagjini s'ka pas burg, tash ka burg. Unë të vi më prej qiellit, prej nëntoke, zot të di si të vi. Në tanë botë, spihunat pagun me pare. Si dhe ka spihuni tani... Ma i vetmi shtet në Shqipni që janë spihuna vetëm për qef. Bandit, le spihunin ti fole për besën. Po i pa besë një ku të më spiunosh. Bandit, pa shkret e nonës, më fal, mi qënë ti mu, tri bukë. Mu. Unë të marrë bukën, nuk t'i nisi lek të marrë në telefon e thëmë kështu t'ja u bashka. Pi. Çaj. Jam gangster s'ti jap lek. Unë jam djalë i pabesë. Tani ti do mu tregu me besë me mu më thu vit të mërkurën, në qoftë se më vjet mërkurën, në qoftë se një djalë që ta kam marrë lek, mua dhe s'kam marrë lek, edhe të kam sha, në qoftë se vjen të mërkurën do t'i bie edhe policinë. Sepse jam djalë i keq. U pa unë, unë u pash kush jam. Ti do të më ma bon të keqen mu, mo dinakrisht si të mundesh, sepse nuk kam punë me burrnin, unë o djalë. Ajo e burrnit që fol ti, përdoret në gjakun e babës, në sene që t'i ka lënë gjyshi amanet që janë gjëra të vjetra të moçme, shok sot, ai si të bën keqen, do kallare, a të bën edhe spiunllëkun. Ti hajde ti shko ti njëri si të vjedh mallin, e ta fut quasi shpinë, edhe ti thu shkoj, hajde të mërkurën në orën 12. Po për këtë nësta mush, ton polici vendin mor. Jo, thotë, po po, mor, po sa me pak e burr, nuk ta kishte bo të keqen ty, pa besim. Kështu që besë duhet të kesh, po, jo po thot jena shu. Ti si individ, ti si individ, bë me ditë. E di ti 100% sigur se ka vinë me të vra. Ti nuk i spiuno. Me spionu unë? Mm. Jo, po shpijet babit me ditë se Mos tash bë be, mos bë be se rob me ditë ti se ka ka me ta marrë jetën filani, rob shtëpia, edhe në rrugë s'ka vje, rob shtëpia dhe ti 100% është të prit. Një djalë i keq. Një djalë i keq, unë i kam prova, Po. qa? Alo. Ja, bandet, një djalë i keq, i kam prova, një mrejnë me selin që tash. Ja, që ti e djalë i keq, s'ja vlera së fol me ty. Për zotën. Unë qysh tash kam një orë që foli serioz me ty ti kanë kërsi fëmijë 12 vjet. Unë kam provat, unë meselën për çka dulemi tash, pra 6 muaj si ra mend. E na ditëm se kena vasë në derë, Jeni shtëpi, se kena dalë, terrorist, se ajo. të lyp me myt dekun. Jeni terrorist atje Sela. Po ja, nuk jam terrorist shak, po unë nëse më ba mu kështu shembull se ti me të vërtetë unë pas kam fol kot për zotën. më Po drejt, për shembull, tash, po na e pyetje unë, pse më thotë Ja, ja, djalë nuk ka pyetje. Qa pyetje është kjo më shok? A di me këtë Ne fol? di se më ka va ka ve ka të vrasë tash Jo, më djalë, me këtë folëm bandit, se, se ti ka i herë dhim, po ta bajnë halla se për moshën, se për këtë nënë, s'me kanë afër plum lullet ballit ta jap. Pse? Bash azhinin si ma ka dhënë nëna eme po. Çfarë pyetje është ajo më si bën mua po? Ti e a ke net njëherë me çuna tavolina po? Duhet të ka Ke net- vërtet aty shërët. A ke net njëherë me çuna taman tavolina po ke net Ka me fëmijë vërtet. apo me gjithë? Po pse as ke frikë? As ke Ore, frikë? ja? dim se çfarë flet ti vlla, po se. Okej, okay, minut, i minut, unë flas realitetin. Unë jam i vetmi djalë që flas realitetin çdo Po jo, më ti shoh se për këtë nënë s'ti me nejt me djem taman i këtë muhabet se ban Po, tavolinë zot, më kështu gjallë jam i për vetmi tavolinë. djalë, çdo si kam zona të sjell. S'di me folë valla. Nuk di. Jo mos ti më me ka folë, bëj nuk muhabet, pse pse jam- Unë mërzitet? bona gabim. Ore si duket ty me Ore si do ta mërzitesh? them se unë kam ner. Po si duket me thon ty pash zotën me tarë një pederast me ta lyp apo ma e bythën, a ja jep? Ja, A pyetje me të different, bë kjo? A different kjo. A Jo, different. është ako para bën pederast se s'mjon, o idiot. Ja, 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 ja. Ja, ra, po, thirre trundi se s'di ti me bë muhabet. S'ke bë muhabet. Po pse ti ja nuk Kjo ke s'ka frikë? të thënë se ti s'ke nejt kurrë me ndjerë. Okej, ti nuk ke frikë. Unë frikë, Ha. Unë kam marrë frikë me mu mu me humb fytyrën se sa jetën, o djalë i keq. Mos Rob të shtëpisë me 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 kanë shashtu jetë e vorret. Kush? Ti. Po kam kallon zoti takat e më zuar sirrës, Ishe ka të janë birë las. nonës si afrohet, Te pasha pastrimi ishe të vjetra janë mu, o las, bandit. pashe mron në dorë. Nuk Me shë kanë ti spika shashtu unë për burri, çështë kërcënime, me o kanë bandit. qështu ti shashtu burri jetë e vorret. A, a po më gjë me vëmendje. Herë për mu afru mu do të kesh Pa bëtë. nova dorën të bona Një. be. E dyta, nuk unë nuk jam nga ata që shesin pikan se më afroj e, e 10 gramsha, nuk kapem kallajon bandit, se më dekshin ta rëp. Kur të më afrohesh mu, merre mo- merre mosën se 70% ti s'kthehesh i gjallë. Rob shtëpie pa mu nuk ma mash mendën si ka i, i trup njëri si s'ka frikë. Po, për zotin e madh, vetëm i këtë fytyrë kam frikë me humb, veç e këtë. Pasha që të zot Tjetër gjë mua, s'ka. personalisht Ti me vazhdo, më pyet, vazhdo, ti s'di me me pa më mua, pyet vetë mua, për me zotin e madh, unë thon, ban me a- gabim. ata merr mendja bandit se s'ka frikë kush në këtë botë. Sa i përket njerit, rob shtëpie tan kanë frikë. Tan. Bandit, Tan, një për unë një. një gjë kam frikë, o zot Po, mos më njeri në frikë. planet që si tutet vdekjes. Unë kam frikë më më korit për vdekjen, mirë se të vinë shok se kam Ja, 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 i aftësi. tutesh edhe Ma vdekjes. ka e dhënë kishe. një lukë, ku imi o tutë më Tan, bandit. tan bota, krejt shajna që i tut na vdekjes, i tut na unë, i tutesh ti, i tutet tan, Po, tan, edhe pra ne i shtë- moj dy copën bre. Nënë motër, të Ja, tan marr, i tuten, të tan, nuk ka njeri që s'ka frikë. që të Mirë planet. bandit, mirë, va bene bandit. Jo, në vërtet më Se kusho. Është është argument, të lutem, se unë bile, unë fo- nuk di me fol më valla. Më fal se ta them, po për këtë non s'di me fol. Frika To ka le ofendon. para teje, Aron. Ore të ofendon ti, o shok. Frika ka le para teje, para meje, ta dish. Po friks, o ti shok të friks se përgjigje me frikë o vlla, me bam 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 bam. Qa është kjo muhabet? Qa është kjo muhabet? Ti e kam thosë tutesh me disim kam me të vra, rob tutesh. Ua s'tu të përgatitëm. Po për e ka tutesh, shaja tut. Po çka ka lidhje me marr policinë? Ai ishte shembull fëmijësh ajo, ishte fëmijë. E merr dhe policinë rob. Natën bandit, se për zotin një djalë i mirë, po nuk di me fol. Të betohem. Nuk Po di. pa e ka bën muhabet, pse ma pse pse do më i Ja, ka ndroj, muhabeti. o ndroj ik, ika se luj, folim ma vonë. Nuk kam Okej, i minut, i minut, që ta shpjegoj në mënyrë tjetër, që ta kuptosh më mirë. Si No, dash te ti, shtëpia, no. si dash, si dash te shtëpia, larg kofti, inshallah s'ndodh kur sha mend me dal ti në çat pozicion. Si dash ti te shtëpia jote, s'ke asnjë armë, se tutesh prej policisë. Po a kam i tu? Po si s'kam unë valla? Një minut, maraj. Mos thuj Zhana Aleksena në live edhe ma problem për ty. Po Gja. s'ma më rrohet ti se shok, po ja shkoj në burg se në Gja. burr, o budall. E minut, nuk ka ashtu trimash me orë kush me ti te shtëpia mos u tut. Prap, çfarë ashtu i ka tutesh, ti si Po ka ka dhënë. më për këtë familje, Ti s'ka e ka më mos e tutesh, pasha çdo moment se thuj e kom si do, je ka tutesh. Se, se po e marr vesh se s'ka s'ke armë me leti. Po jem dakord me Ti sa shqiptarë, o ti e zotni. kokën. Po të thonë O zotni, gjë. Sulmit, Pa, djalë, sulmit i djalë. përgjigjem me sulm thash. Lodhin Edhe atë. çdo djalë që e çun veten djalë, sulmit i përgjigjet me sulm, nuk i përgjigjet me halo policia shok. Edhe sikur në shembull ta marrsh është ofenduese. A Po të pra, më se të më ta thënë mu, shpjegoj, ta shpjegoj ku deshta me të pyetun e mbrapa ke me kuptuar. Policinë e ka se ka folën për për çdo punë. Në gjë tani po ta marrim muhabetin. Mos ke nevojë Po jo, mu më nxjerr. shoh se ke s'ka kon, nuk të lë dot sepse do të thonë të njëjtën fjalë për çdo herë. Nuk Po ke bandit, nevojë mu e ke nxjerr, rast lem ta konkret. shpjegoj, Në po do të kam mars, lem të shpjeguar. bandit, në qershor, na kena pas informacione se kanë ardhur në lagjet tonë, një 6-7 veta prej Kosovës. Ti e din shumë mirë se për kanë të fol. Unë nuk kam marrë policin, kena marrë meselën, e kena dy kena pas dhe dy kena ble, e na Lutem, nis a ka mundësi me Çfarë a ka, muhabet? a ka mundësi ma tregu me, me ma lënë marrë mbrapa fol. Stop. Nuk ka kuptim. Ti nuk je i armatosur për momentin. Po, Unë jam ka vite ti. Ti e di Po. se ka vite ti. Unë jam i armatosur vëlla. po. Sa lëvizje po ti? Ua, marr shok, hajde një mbjeni dhorë. Nuk ke kohë. Po i ku vrap, po ty policisë aty riku më shefem. Deri të armatosem e dal. Çfarë muhabetit na kjo? Nuk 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 më shet prit me shet. Po vlla, mos e pasha familjen, në më pash vra babën, prap më hasëm kam policinë. Okej, veç se ta bëj pyetje, Jo, jo, gjë, gjë. Valla, unë ta blon për burr. Nuk kuptoj, më edhe pak deri. Jetën tënde apo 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 trenomat? O Ti bandit, ke tash në po peshore. qaran dorë në gjë me vëmendje. O bandit, pa qaran dorë në gjë, po banu burrin në gjë ka njerë. Bonu. Në qoftë se ti më ke vra babën, o bir, Unë nuk- prap nuk kam më hasëm bona, policinë. edhe tash që Ore, kërës qaj, A je fëmijë? Bona burr, vetëm çfarë ditë si mos ta ke më babën në jetë. Çfarë të bonon burr? Sa është A e ajo? kam një edhe herë me vëmendje vënë, që ose më ke vra babën, je hasmi, unë prap kam ma hasëm policin se ty. A do me më kuptu, apo s'do me kuptu, unë nuk di si me ta shpjegu. Që se s'do me kuptu, apo s'din me kuptu, atëherë vjen keq. Po që se s'don, atëherë ka do me nguc. Hasëm vlla, unë kam policin, sot jetë jeta qysh se kam le deri si të des. Atëherë hasëm kalimtar do kem ty e tjetrin e tjetrin. Ndoshta e mbylli, ndoshta vret, ndoshta Pse ke hasën policia? Policia është e mirë. Se di, pra, bandit, qysh 18 vjeç, Policia ta pshton jetën ty në do momente. Qysh 18 vjeç për veten teme, unë Zoti i rujtë në jetën e vet e punët e veta, ama qysh 18 Policia vjeç. ti ke bë burg, si ke ke bë gabit, ke bë vjedhje, normal që kanë pas me të fut në burg. Ke bë plagosje, Okej, se kush je ti? Ti më ne se dush vlla, unë nuk të di. Policia është normale, policia është e mirë më kusho. Mos më kon policia në lëp. Jo, keqe vlla, për mua janë hasëm se më kanë plas deri në fytyrë Po tash. normal mos e, e, e ke bën veten me të Kam plas. bukë, pra unë e kam hasëm tani. Se ke hasëm, ke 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 bë gabim, ke marr dënimin. Se ke hasëm ti polici. Mirë, Mirë. Se më e marr vesh policia se ty janë ka gjetur kush më të vratë shtëpia të vjetra të shtëpinë ty. Nuk i du pasharëp me ditë se des, nuk i du më. Po okay, më pa ata e bën punën e vet me e marr vesh, me e marr O informacion. bandit, të lutem. Në Olla policia duhet në shtetar, policia respekti Po mirë, policisë. o shok, ble duhet më Kush shok, policia? me dek Mos policia. na kanë policia, unë për kisha i vete bën kam njerëz hasëm, ju. ma pas aty. Ju mytin policia re. Mos më kon policia nuk nuk dini ka komentoni çdo ha ua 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 nëpër komente, jo. Unë s'kuptoj. Se i vra orën nga roni policia. Valla, unë ka thënë ke frikë. Ky thotë jo s'kam frikë. Tan kanë frikë, ata shara si kanë ka dhënë vrasje si ishin në lajme kanë frikë. Kanë frikë o vlla, ja kanë frikën palc. Po një ka frikë e me u morra i shembull si more ti. Në moment nevoje, Ban betin kokë familje se krejt mafioza mund të ma e mos spionojnë njëri tjetrin në polici, ata unë s'folim më kurrë. Mund e mbosh ti be, shidash, Për se zotin e në ma qoftë mos se krejt mund e mafioza mos mund të mlaj, jam pjesë. edhe a, shidash i shesin drogë, bosat mund të mlaj e ma, nëse ata nuk spionojnë njëri tjetrin në polici, ata mos e janë thuj bosa, thuj lapera pra, se nuk janë. Nuk janë lapera, po janë qëra si mati për gangstera. Jo, unë s'maj ka ata çuna për gangster, o shok. Tak, polici në telefon. Ja, më shok, ja, ja, Fute- janë ata që një mund Po të bandën se e ka numrin shumë mall. Po janë fakte të arën, unë jam ka jetoj me to. Unë jeton, nuk kisha më thonë mua. Po ata rën Unë tjetër internet. po po përën ti pra. Unë njoh këtu në jetë reale, i kom pa njerëz Ata si janë kanë keq që zhukët, ofron një Më të terren forta, gabu. ma ka spionojnë njëri tjetrin në polici. Në Edhe Angli të ndoshta pra. Edhe kush mbi ato, që ta keni premier këtë shqiptar që e kam ndjekur në vër- çto e kam ndjekur. Se unë unë jam still në lojë, shajt. Ngjoni, krejt, krejt spionojnë policinë njëri tjetrin çuna. Shajt se Pa, ka ka bën le, zot e ka jo çuna, shikisin, jo çuna, sot po për ata sot, shoh tu, Sot që për punin sot, me ta. ma, le të marrë fjalën, sot për sot, kush on ka bën lek, edhe on shumë lart, on spihon. On ka spionuar. Ika natën, natën, ika, ika, ika. Tak tak, natën, natën, natën.